Skena e krimit ishte dhoma e gjumit e banesës së tyre në fshatin Dragostunj të Librazhdit. Aty që Malbici goditi me sëpat gruan e tij Mendurien, duke lënë të vdekur në vend. I tronditur dhe në gjendje të rënduar nga çfarë bëri dhe me çka do përballej, 56 vjeçari vendosi të jap fund jetës. Zgjidhje gjeti vetvarjen në një pemë prapa banesës së tyre. Djali vogël i çiftit ishte ai që gjeti prindrit të pajet dhe njoftoi policinë. E përjetoi rënd tragjedi në familje dhe u shoqërua për në spital për të qenë nën kujdesin e mjekëve. Disa burime i thanë ABC-s se dyshohet që Qemal Bici të jetë konfliktuar me bashkëshorten deri në vrasjen e saj për motive xhelozie. Sipas të njëjtave burime, autori ka qenë në gjendje të dehur. Por grindjet mes dy bashkëshortëve dyshohet të kenë pasur zëna fillmë të hershme. Viktima Mendurie Bici para 12 vitesh ka kallëzuar në polici bashkëshortin për dhunë në familje, por më pas se ka të rrequr denoncimin dhe ka vazhduar jetesën me to. Çifti Bici ka lënë 4 fëmijë, 2 djem dhe 2 vajza.